Kundërshtoi punonjësin e policisë në pranga 50 vjeçari në Tiranë. Kundërshton punonjësit e policisë kapet në flagrant 50 vjeçari. Shërbimet e policisë në komisariati numër 2 kapën në flagrant shtetasin AB 50 vjeç banues në Tiranë. Në rrugën Isuf Banga, ky shtetas ka kundërshtuar punonjësit e policisë të cilët do ta shoqëronin në komisariatin e policisë numër 2 për të dhënë shpjegime në lidhje me një ngjarje ku ky shtetas ishte personi dyshuar. Materialet i kaluan për veprime të mëtejshme prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, në ngarkim të shtetasit të lartë përmendur për veprën penale kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik.